Të nderuar shikues, mirëmbrëma dhe mirë se takohemi në Argument. Tema për gjuhën shqipe po rikthehet sërish në skenën politike dhe atë me dilema të shumta se çfarë do të ndodhë dhe si do të tejkalohet situata e cila u krijua pas publikimit të raportit të Komisionit të Venedikut për ligjin për përdorimin e gjuhëve. Çfarë ka sjell realisht vlerësimi i ekspertëve ndërkombëtar dhe a ka hapësirë për shqetësim sa i përket intervenimeve eventuale në ligj. Do të flasim në pjesën e fundit sepse ende në vendin ton po flitet për drejtësi selektive, aq më tepër kur politik bërja me gojën plot po flet për perspektiva europiane dhe rrugtimin e vendit drejt këtyre perspektivave. Sonte në Argument në këto tema diskutojnë Bashkim Selmani, profesor universitar, mirëmbrëma profi. Mirëseerdhët në Argument. Seifulla Osmani, ekspert juridik, mirëmbrëma zoti Osmani, mirëseerdhët në Argument. Dhe Fadil Xhelili, gjykatës, mirëmbrëma zoti Xhelili. Mirëmbrëma juve dhe teleshikuesve tuaj. Faleminderit. Zoti Seifulla, po filloj me ju. Pati interpretime të ndryshme të raportit i cili u publikua ditë më parë nga ana e ekspertëve ndërkombëtar apo nga Komisioni i Venedikut. Dhe tani, a ka nevojë për shqetësim, për frikë? Kemi interpretime të gabuara, të sakta? Duhet të brengosemi në këtë pjesë? Do të flasim ande më detajisht se ku është brenga po në përgjithësi, apo interpretohet drejt apo gabim raporti i Komisionit Venedikut? I gjitha Komisioni Venedikut është, ose i Venecijës, shpesh e thonë. Si të donë? Po, është një raport i cili mbi gjitha bazohet në teoritë profesionale juridike. Dhe është ndershme që të respektohet si ti. Po, mos e rejmë vetën se edhe ati nuk ka politikë. Edhe të Komisioni Venedikut kemi influentime, kemi ndikime të jashtë. Kemi ndikime të vetë konventave të brendshme që i ka ky komision, që i ka sjell në kuadër të Këshillit të Evropës. Dhe ka, duhet të thënë, ca hipoteka që e kufizojnë fushveprimin e vetë komisionit. Po përse i përket ligjit gjuhës shqipe, mendoj që tu kemi dy probleme. Një, trajtimi i komisionit të çështjes si në çështje të pakicave, që në realitet, jo unë që them, po botërisht dihet që shqiptarët nuk janë një minoritet për të cilin do të trajtuar të ca çështje sensitive si që është gjuha. Kjo e para. Dhe e dyta, dhe për mu më e rëndësishme është që Republika e Maqedonisë nuk është nënshkruese, nuk e ka nënshkruar dhe nuk e ka ratifikuar këtë konventën për gjuhët rajonale dhe të minoritete. Kurse vetë komisioni thirret në këtë kornizë ligjore, thirret se do respektuar dispozitat e konventës për gjuhët e minoriteteve dhe gjuhët rajonale, dhe mendoj se këtu është bën një lejthitje. Tani, nga kush? A është bën nga reprezentët e Maqedonisë që janë në komision? A nuk është bën interpretimi i mjaftueshëm nga përfaqësuesit e shtetit? Të unë nuk e di se neve nuk kemi qenë atje. Po mendoj se neve në Gjenevë kemi dy probleme. E para është problemi që të japë nuk të japë. Dhe thënë, neve kemi një situatë ku gjuha shqipe është e pranuar si e barazvlefshme me gjuhën maqedonore në kushtetutë. Dhe për këtë çështje, Komisioni Venedikut asë që diskuton. Thotë, neve nuk kemi kompetencë të meremi me këtë çështje. Po, dhe këtë do e bëj gjykata kushtetuese e Maqedonisë. Që mendoj se këtë e kanë me të drejtë. Po çfarë nuk kanë ato me të drejtë? Trajtimin e vetë problemi. Neve
Tani do thot dikush se ky është jugonostalgjikëve. I referohet për herë Jugoslavisë. Në ish Jugoslavi, me kushtetutën e vitit 74, përdorimi i gjuhës Shqipe ka qenë shumë më i gjerë se ajo që është sot në ligjin për përdorimin e gjuhë. Këtë une në çdo moment mund të argumentoj para kujt të dose, e para e punës, dhe e dyta, edhe vetë pozicioni i popullatës shqiptare në Maqedoni, me atë kushtetutë ka qenë më i favorshëm se ç'është sot. Dhe i bie që neve nuk fituam diçka plus. Po ne tani bëjmë tentime të fitojmë atë që kemi pas. Dhe kjo nuk është një vlerë e re. Unë nuk e di se si, po unë inkurajoj politikën shqiptare në përgjithësi gjithë. Se çështja e gjuhës nuk është çështje ditore politike. Është një çështje për cilën shqiptarët në shekuj luftojnë dhe do vazhdojnë të luftojnë. Edhe neve sonde, unë arsyen më të madhe që erdha në mision e kam të ajo që të inkurajoj të gjithë faktorin politik shqiptar të mos lëshoj petë të kjo vlerë, të kjo aset kombëtar që kemi neve, se shqiptarve gjuha nuk do të thotë vetëm një formë komunikimi. Është një traditë, është një veçori që e kanë ato vizavi gjithë kombeve që jetojnë në Ballkan dhe është pika ndërlidhëse në mes të gjithë shqiptarëve. Thënë të ne sensitiviteti gjuhës është pak më i madh se sa vetëm një liç, edhe një drejt për ta përdorur. Kjo nuk do të thotë që neve do ndryshojmë qëndrimin ndaj gjuhës shqipe. Se ne kemi pas periudha kur edhe është ndaluar përdorimi i gjuhës shqipe, dhe shqiptarët kanë folur shqip. Ne do vazhdojmë të folim shqip, se shumë na kanë mësuar prindërit tanë dhe stërgjyshnit e gjyshrit e katra gjyshrit. Dhe kjo do vazhdoj edhe në të ardhmen. Më thënë, ligjdhënësi dhe faktori politik Maqedon, sa më herët ta kuptoj se trajtimi ndaj gjuhës shqipe duhet ta ketë korrekt, duhet ta ketë serios dhe nuk duhet ta ketë fyes dhe nënçmues. Aq më herët do plotësoj edhe një kriter që është nga ato kriteret për të adhëruar neve në Unionin Evropian dhe për t'i kapur ato rrjedha që janë bashkohore evropian. Është qëndrimi im, unë qofshë i gabuar, po mendoj se ndoshta bën mirë këto që nuk e pëlqyen këtë ligj që u sot, që na jep një arsye plus shtesë për të intervenuar dhe të përmirësuar vetë tekstin e ligjit dhe për të ngritur në një nivel pak më lartë trajtimin e gjuhës shqipe, po sa qështë, se në ligj përdoret termi 20%. 20%. Edhe për këtë pjesë kam pasur. Më vjen mirë, më vjen shumë mirë dhe jam pozitivisht, do të thënë, i befasuar që edhe vetë Komisioni Venedikut nuk thot gjuha 20%, po thot gjuha shqipe. Albanian language. Po. Thot definicion abstrakt që shkakton paqartësi në zbatim. Dhe këtë definicionin që bën ajo si targetimi gjuhës shqipe është një pikë për cilën neve edhe duhet të kapëm të ky raport i komisionit. Saj nuk ka vetëm ato pikat negative, ato disa i përmendëm, kanë të drejtë kur thuan se korniza ligjore për sankcionim është shumë e ngushtë, 4-5.000 euro dënim. Dhe mendoj se këtu ligjdhënësi ose në shpejtësi e ka bërë këtë, ose ka pas një tendencë pak më tjetër, është ndalur në këtë. Mendoj se hapësira ndëshkimore duhet jetë pakës më e madhe, se edhe gabusit nuk do jenë të njëjtë ta. E keni parasysh që nuk mund të jetë dënimi i njëjtë kur të gabojë një në punës një referent atje në një komunë të vogël rurale dhe të njëjtë ndëshkohet, prafarsisht njëjtë ndëshkohet edhe kryeministri kur mos respektoj. Se nuk është e njëjtë. E para, ato për nga të ardhurat nuk janë të njëjtë.
se njëri ka një rog për 200-300 euro, dhe kitë tjetër me 1600 euro. E dyta, rëndësia e veprimit të ti dhe influentimi shoqëror nuk është i njëjtë. A i do ndikojnë në një grup qytetarës që mund të jenë 2.000, 3.000, 5.000, 10.000. Kjo ndikojnë të gjithë qytetarët që janë të komësisë tjetë, që është një kryeministë. Qartë. Kjo është mendimi. Profesor Selmani, pati, dëgjuat edhe zotin Sejfulla që pati disa tregoi apo bëri disa sqarime rreth interpretimeve të cilat dolën në opinion pas publikimit të raportit të Komisionit të Venedikut. Çfarë vlerësoni ju? Ka nevojë për shqetësim, për frikë në këtë drejtim? A duhet të kemi intervenime në ligj? Tash mund të analizojmë në dy prizma, përso për këtë drejtave, dhe me thënë komuniteteve, po ashtu dhe drejtat e gjuhës. Më besoj se para disa shekuj vetë Venediku ka folë gjuhën Shqipe, duke filluar nga tregtarët e kështu me radhë. Mirë po qasja është mbrandë. Nuk është vetëm tek Komisioni i Venedikut, për arsye se mënyra e parashtrimit të parashtresës Komisionit të Venedikut, duke parë edhe antarët e VMRO-s janë të shumë të tjerë, këto aktorët e brendshëm parashtresën e kanë parashtruar në atë mënyrë që përgjigjet të pranohen të këtilla. Por ka një gabim esencial këtu, për arsye se e drejta e gjuhës është e shenjtë. Dhe këtu ne jemi përgjegjës gjithë ne shqiptarët në forma të ndryshme, për arsye se me gjërat e shenjta nuk ka hapësirë tregtheje ose kontrabandimi. Dhe në kontinuitet pra virtytet kombëtare dhe nacionale, deri tash është kontrabanduar. Ne këtë studio e kemi thënë se nuk duhet të bëhet gjuha mjet parcial, me të cilën do të abuzohet në të tof apo në strumis. Sepse duke ditur se gjuha është mjet natyror, dhe të edhuron Perëndia, e përcakton se si komunikohet njëjtën, në përsheku është komunikuar në gjuhën Shqipe, mund të themi pjesën tërësisht të Ballkanit, ku bën pjesën në këtë rast edhe shumë gjuhë të tjera që tani më janë zhdukur, po ashtu dhe një gjuhë e re që është paraqitur tash gjuha maqedone e ripozicionon në gjuhën Shqipe, këtu nuk ka një koreksit këthil, për arsye se po të shihni ju në treg si komunikojnë qytetarët, komunikojnë në gjuhën maqedone dhe në gjuhën Shqipe dhe në mënyrë shumë natyrore. Mirë po këtu është mënyra e komunikimit të institucional. Pra komunikimi institucional kupton që e njëjta krijohet me mekanizma mbrojtës, që edhe në këtë rast, Kiliç, pjesërisht, me thënë, pat toleranca me dhe mos marveshja, po marveshje eventuale mes partive politike, që gjithmonë pala shqiptare ka bërë tolerime dhe gjithmonë pala tjetër nacionaliste e tërbuar, që gjithmonë kërjon vlerat nacionale të shqiptarve, jo që nuk kanë qenë tolerant, po thjesht janë alergjik në këtire proceseve, dhe të thjesht alergjik në të drejtës natyrore, dhe to që ke humbur rrugën edhe si shtet, sepse shtetet, në këtë rast, shumë shtetet perëndimore dhe bëdhe shteti jonë, aktualisht, me thonë, pasuri e ka gjuhë, sa më tepër që flitë gjuhë, kulturat ndryshme dhe primtarit e tjera, është në interesin e përgjithshëm. Mirë, por në këtë rast, në shkohet logjika, për shembull, në qoftë se të flitet vetëm ato pozita ku është shqiptar, atëherë duhet të pse të flasim ne në rreqis gjuhën maqedonë ose e kundërt ashtu. Prandaj kjo nuk mban, ka lëshime ligjore me të cilët duhet të flitet në nivel nacional, dhe pse komunikimi do të jetë më i lehtë dhe duhet të bëhet gjuhë e harruar. Unë kam menduar se shqiptarët nuk duhet të pajtohen edhe me këtë ligj, sepse ka shumë toleranca të tilla dhe flitet në gjykat. Gjuha o flitet o nuk flitet. Shqiptarët nuk kanë folë situatat ndryshme, nga pavarësia e Maqedonisë, ku dihet se në teritoret shqiptare u pavarësu Maqedonia kështu me radhë. Mirë po, kjo është vetëm një pengesë nacionaliste maqedonasve, që nuk e di edhe sa kohë duhet të binden, si gjuhë është kapital. Dhe nëse dikush ka qenë viktimë gjuhës, pikërisht kanë qenë maqedonas. Dhe është turp kjo sot ne që diskutojmë, atë kemi frikë apo nuk do të kemi frikë, por frikë kemi, për arsye se nëse nuk trajtohet dhe nuk respektohet gjuhën në mënyrë të drejtë, unë do ta marr vetëm një rast. Në gjykatën e Tetovës, ishte një shtetas si Shqipërisë, i cili u gjikua për vrasje, por themi për vrasje të imponuar. Gjithë trupi gjikues ishin maqedonës, po ashtu dhe avokati i tij në mënyrë zyrtare, meqenëse nuk kishte mundësi për të paguar edhe ai maqedonës. Ai thënë se kanë vrarë,
faktikisht ndodhë që në proces verbal të thut e ka vrarë. Kam qenë në vendin e ngjarjes, proces verbal hudheshte... Nuk kam qenë në vendin e ngjarjes. Kjo është një dëm shumë i madh që Komisioni Venedikut në këtë rast pra, kur tha se në përgjikata të flitet apo kushton apo nuk kushton, e drejta nuk ka çmim, pra e drejta personale, respektohet me gjitha konventet ndërkombëtare, dhe tani më gjuha shqipe nuk duhet të trajtohet si një gjuhë, se unë edhe në Kinë shkoj të bëj një vepër penale, kam të drejtën e shprehjes në gjuhën anëtare. Dhe tash këtu është pozicioni i këtij ligji aktual, por edhe tendencave të tjera që këtij ligji i jepet karakter minoritar. Këto drejtë kemi në edhe vendet perëndimore, shihni gjuhën shqipe në Zvicër, në Gjermani, në gjitha vendet, përkthehet në gjuhën anëtare, pala që kupton. Dhe drejtësia thotë gjithmonë duhet komunikohet me gjuhën që palët e kuptojnë. Dhe në këtë rast ne nëse nuk e kuptojnë, pikërisht është problemi se këtu institucionet duhet të flasin në gjuhën shqipe dhe është punë e mbaruar. Mirë po, këtu është edhe fajësia jonë, e vetë gjithë neve shqiptarëve, për arsye se edhe ne nuk e kemi një qasje korrekte, përse përket gjuhës shqipe, por gjithmonë e lëmë në karakterit politik, medial dhe kështu me radhë, për arsye se ju dëshironi për shembull, vetëm marr një rast, un kam qenë në shërbimin ushtarak në ish Jugosllavin në Knin, edhe gjithë kosovarët flitin gjuhën shqipe. Pa marrë parasysh se në atë kohë ishte mënyra e komunikimit ushtarak së bukrat. Ne vetë nuk e flasim gjuhën shqipe me standardet e caktuara, qoftë në shtëpi, nëpër institucione. Edhe aty ku kemi institucionet tona nuk ka një karakter të shkëlqyer të mënyrës së komunikimit, por edhe çështja kolektive ndaj gjuhës nuk e kemi mbrojtur në mënyrë kolektive, sepse ligji vetëm e ripozicionon një çështje në teren dhe jep karakter mbrojtës ose mekanizëm mbrojtës. Dhe gjuha shqipe tani më është e dëmtuar nga institucionet. Me thonë, jo nacionalizmi individual krijon alergji, për 99 ditë u protestu kundër gjuhës shqipe. Çfarë duhet të flasim? Pikërisht ishin institucionet ata që i dhan kahje të këtij gjuhës shqipe. Dhe prandaj sado që hapet dhe diskutohet kjo temë për të drejtën në Tirorë është e papranuar dhe ky ligj faktikisht aktual që është ka shumë zbrastira të cilat ne kemi pasur disa vërejqet e tila, por, me njëtë atë, kjo që po ndodhë aktualisht, atëherës, duhet të refuzojmë njëtin liqë edhe të kërkohet që në gjithë teritorin e shtetit flasët. Kjo do të jetë mënyra, dhe me thonë. Ose të pranohet se i këti plëcohet me banknota dhe gjithë nivelli nacional, ose nëse doni ju, ne shqiptarët jemi të gatshëm se ky liqë ka shumë lëshime, atëherë le të vleje me konventat ndërkombëtare në tërë teritorin e shtetit. Kjo është problemi. Çdo prekje që do të preket, por unë besoj që në këtë rast shqiptarët kanë reaguar në mënyrë pozitive, që çdo hapje apo tendencë e prekje, sepse Maqedonia ka një praktikë politike, atëherë kur nuk hecën politika i vardhisën ose flamurit ose gjuhë shqip ose shqiptar. Por kësaj radhe besoj që nuk do të hecën njëtë. Zoti Gjelili, çfarë mendoni ju? Implikime financiare, koha e shkurtër për zbatim dhe mungesa e kuadrit të nevojshëm. Disa nga kritikat, vërejtjet e Komisionit Venedikut që mos të funksionoj implementimin gjuhës. Apo pa të drejtë? Para se të jap një vlerësim rreth raportit të Komisionit Venedikut, shkurt do të them disa fjalë rreth përdorimit të gjuhës shqipe në nivel shtetëror nga ish Jugosllavia deri në sjelljen e këtij ligjit të fundit që është problematik. Përmendi edhe kolegu se në ish Jugosllavi gjuha shqipe ka qenë gjuhë zyrtare në Republikën e atëhershme të Maqedonisë. Me shpërbërjen e shtetit të përbashkët të quajtur Jugosllavi në vitin 90, pavarësimi i Maqedonisë krijon korniza ligjore ku shqiptarët i fut në pakicë kombëtare apo në minoritet. Dhe krijohen të gjitha institucionet, duke filluar nga shtëpia juaj, me prefiksin Maqedonas. Dhe i gjithë shteti, ene në preambullën e kushtetutës së vitit 1991, definohet si shtet i popullit Maqedonas dhe pakicave qera shqiptar, tuq, rom, sërb, që jetojnë në këtë shtet. Dhe mos harojmë se në vitin 90, shqiptarët u përballën me një sër ngjarjesh dramatike ku pikrisht esenca dhe gjeneza buronte nga gjuha. Gjithsesi
nga mos përdorimi i gjuhës shqipe apo mos lejimi i përdorimit saj si gjuhë zyrtare. Mos harrojmë se edhe drejta për arsim sipror që lindi me formimin e Universitetit të Tetovës, shpesh-herë faktori politik Maqedonas thirej se kushtetuta nuk lejon arsim sipror në gjuhën shqipe. Dhe të gjithë vitet e 90-ta u ballafaquam me problemin e gjuhës shqipe, arsimit, po punë në esencë gjuha shqipe. Në vitin 2001 ndodhi kryengritje armatosur pikrisht në këtë kuptim të avancimit të drejtave të shqiptarëve, duke filluar trajtimi i tyre si pakic, apo avancimi në popull shtetformues, formues me të drejtën e përdorimit të gjuhës shqipe si gjuhë zyrtare dhe njësër të drejta shqera. Por, problemi që ndronë se shpesh e shumë të drejta kombëtare, në mesin e cilave edhe e drejta e gjuhës, hyjnë dhe futet në pazaret politike, ku bëhet mall politik në kuptimin merë apo leje, shet apo blej. Dhe ne mos harojmë se nga viti 2001 e këndej, ku ndodhen edhe ndryshimet kushtetuese në bast marveshjes orit, gjuha shqipe me gjitha të nuk e fitoj statusin e saj si gjuhë zyrtare në Republikën e Macedonisë së Veriut. Dhe, për fat të keqë, si pjesë e pazareve politike, aty u shpik një nocion i çuditshëm që unë mendoj se është unikat edhe në botë, se krahas gjuhës maqedonase si gjuhë zyrtare, dhe alfabetit cirilik, edhe ajo gjuhë që e flasin mbi 20% e popullatës, llogaritet si gjuhë zyrtare, por e rregulluar me ligj. Dhe si vijon pastaj. Dhe si vijon pastaj. Dhe gjithë një në situata, në krizat të caktuara politike, aktualizohej edhe çështja e gjuhës. E kemi arritur ta zyrtarizojmë, nuk kemi arritur. Është zyrtare, nuk është zyrtare. Deri në vitin e kaluar, kur kjo përbërje qeverisë së re e solli këtë ligj. E tani, për hirtë së vërtetës, ky ligj avansoi, bëri një hap para në kuptimin e zyrtarizimit të gjuhës shqipe, por, për fat të keq, akoma nuk është gjuhë zyrtare në plot kuptimin e fjalës. Sepse edhe ligji që ka qenë lënd shqyrtimin Komisionin e Venedikut, ka qenë për çështjen e përdorimit të gjuhës shqipe në banknotat, në monedhat dhe në uniformën e policisë. Raporti i Komisionit të Venedikut thotë se në përgjikata, si që ishtë atje, si që ndodhe dhe me thanë, nuk mundet përdoret për hir të njësër problemeve. Dhe parashtrohet pyetja, a mund të jetë një gjuhë zyrtare nëse seancat gjyqësore në përgjykime nuk mbahen me gjuhën shqipe? Unë e them jo. Nuk llogaritet gjuhë zyrtare në plot kuptimin e fjalës, e tha dhe kolegu me raste të tilla, unë nga cilësia e gjyqtarit e di se si zhvillonim procedura gjyqësore, kur ndodhi raste tragjike, i akuzuar i shqiptar, gjyqtar i shqiptar, avoket i shqiptar, prokuror i shqiptar, të obliguar të gjithë procedurat zhvillohen në gjuhën maqedonase. Kështu që kjo do të jetë çështje debati akoma tu që faktorët politik për fat të keq në situata të caktuara për politik ditore dhe për përfitime të poenave politike gjejnë momentet të caktuara kur e aktualizojnë. Dhe ashtu po ndodh si duket edhe tani. Do më lejoni të të bëjmë vetëm një plotësim. Se mendoj se ose në përkthim ka problem të tekstit që ka shkruar, unë e ka marrë në gjuhën angleze, është drejt për drejt në faqen zyrtare të komisionit, po është edhe te Këshilli i Evropës. Këtu nuk thot se nuk duhet përdoret gjuha shqipe në procedurat gjyqësore. Po thot duhet
të prolongohet hyrja në fuqi të dispozitave ligjore që rregullojnë këtë çështje. Të shfuqizohen apo të prolongohen? Jo, të prolongohet. Po. To postpone its entry into force. Të prolongohet, me thënë këtu, të zgjatet vacatio legis për këto dispozita ligjore, derisa bëhen kushtet minimale për përdorimin e gjuhës shqipe në procedurë. Dhe kush këtu mos bëjmë shtrembrim të qëndrimit. Kush duhet të vendosë sa do tjetë ajo kohë zgjatja e prolongimit të dispozitave? Dhe me thënë, është një dispozit që nuk na ve neve në pozicion të themi se Komisioni Venedikut neve në rekomandoj të mos përdorim gjuhën shqipe në procedurën. Po thot, do bëni para kushtet, do investoni si shoqëri në ndërtimin e rrethanave, ku do jetë e mundshme dhe do jetë natyrore që në procedurat gjyqësore të kemi gjuhën shqipe. Tani, dhe më lejoni se sigurisht ligjdhënësi këtu ka bën një zgjidhje, i themi ne, gjysë peshk, gjysë njeri. Nuk e di arsyet pse. Ato i di politika dhe unë nuk do hi atje. Po ne për procedurat, edhe për administrative, edhe për penale, edhe për civile, kemi ligjet veçanta. Kemi lex specialis për procedurë. Dhe ju nuk zgjidhni një çështje të përdorimit gjuhës procedurale me një ligj të veçantë siç është ky përdorimit gjuhë. Neve detyrimisht, dhe kjo do të thotë që neve në parim për këtë ndryshim ligjor duhet kërkojmë ndryshimin e ligjeve për procedurë penale, ligjit për procedurë administrative dhe ligjit për procedurë civile. Mirë, zoti Osmani, me që i njifni këto punë, po, me sa vota miratohet ligji për procedurë? Janë me 2/3. Po, janë me 2/3. Kurse ligji për gjuhën shqipe? Pra të themun se këtu, tani, kjo ndoshta është një mekanizëm edhe kjo është një për të kaluar urën, po, unë ashtu i theme, për të kaluar cikletin, se ndryshe s'ka si. Si mundet që të ndikon një ligj që miratohet me shumicë të thjeshtë për një konsenzus pak më të gjerë, të influentoj një ligj që është me 2/3. E, po, dhe kjo është shumë në regull për mua dhe për ju si shqiptar, por jo për një, të themi, opozit Macedonas, po, janë, është, në asë një moment nuk lejon një gjëtë tjilë. Është një inxinjerin kjo i parlamentarizmit dhe ndoshta e kam menduar që dhe kalë. Në parim, mendoj se neve duhet për ka shpyetje të rëndësishme, shoqërorë, si që është përdorimi i gjuhës në procedurë. Dhe këte unë mendoj se edhe kanë kapacitet dhe kanë mundësi se këto ligje që bjen me 2/3 i trajtojmë si ligje sistemore. Dhe pasi që i trajtojmë si ligje sistemore, ato detyrimisht se duhet kene edhe shumicë dyfisht. Dhe këtu unë mendoj që asë një germ, asë një presi nuk mund të ndroj pushteti, qoftë dhe të merem vesh nesër vëmëro dhe lesë dëmë bëjnë ndryshimin e ligjit për procedurë, cilës do procedurë, pa shqiptarët se bëjnë. Tani nuk dua të faktorizoj shqiptarët dhe nuk dua të sensibilizoj këtë temën që e kemi 30 vjeçare shqiptarë Maqedon. Dua të them këshu. Unë do apeloj dhe do kërkoj edhe do insistoj, do vazhdoj të insistoj që forcat politike në Maqedoni, qofshin ato shqiptarë ose Maqedone, nuk duhet bëjmë politikë me gjuhën. Pse them kështu? Kjo nuk është kanosje. Është vetëm një sugjerim. Të prekesh me gjuhën, përdorimin e gjuhës shqipe të shqiptarëve në Maqedoni, është barabartë me mohimin e tyre. Shqiptarët identifikohen me flamur dhe me gjuhë. E thash parës tani e përsëris. Dhe sa herë pushteti ka prek këto dy pika senzitive, nuk mendoj se e ka kaluar mirë. Prapë nuk dhe kaloj mirë. Ti lëm këto inatet balkanike, se më duke që akoma neve jemi në ndikimin, në atë opiumin e Balkanit, dhe këndej kemi hapur sytë nga Evropa dhe nga integrimet, kurse mendësinë kemi lën atje në atë arkaikën që kemi qenë para 100 vjetë. Mbi gjitha gjuha është forme komunikimit, dhe unë do përmendi tani këtu një dy pika tjera referuse të cilat neve edhe duhet të insistojmë të implementohen edhe në rastin tonë. Me sa di unë
në Kosovë komuniteti sërb është 5.39. Do më përmisoj profesor Bashkini, si kjo është më shumë ande dhe din më sakt këto numrat. Po, mendoj si ka qështë. Dhe gjua sërbe është gjuhë zyrtare në gjithë teritorin e Kosovës. E pare punës. Edhe në sistemi në gjithë qanë. Po, normalisht. Pandare, me thënë gjithë e institucionë. Tani. Dhe nivel që ka vish pak të ndërhejtë. Po, pa tjetër, pa tjetër. Ja shumë interesant është marveshjet e fundit, pata një rast, mes Republikës Kosovës dhe Republikës Shqipërisë, që bën një marveshje, dhe disa marveshjet e tjera, e njëta u bën në gjuhën Shqipe dhe në gjuhën Sarbe. A kjo të qëshmëria gjithë? Madare. Të kej falje për në rrëjë. Po, po, jo, jo, jemi në rrëjë. Mes Kosovës e Shqipëri, bëndë në gjuhën Sarbe. Tani. Ka të keqë. Tani. Kemi edhe një rast tjetër që është ende ma interesant dhe më specifik. Pakica italiane në Sloveni është gati se marginal. Është ndoshta 2% e popullatës përgjithshme. Çdo administrator para aderimit të Slovenisë në Unionin Evropian kishte një afat 3 vjeçar të mësoj gjuhën italiane o të lëshoj punën. Në qoftë se do të punoj në Kapodistria, në Kopër që njohim ne, në Izola dhe në Portorose, ose Portorosh, që njohim nga ish Jugoslavia. Këto tre komuna kanë pakicë italiane. Dhe ju nuk keni pas asë një mundësi sistemore të vazhdoni në vendin e punës që keni administratën publike, ku paguan tatime edhe italiani, që të mos njëni i gjuhën italiane. Po të rinë si i bje? I bje që ne jemi këshu mos përdorja të shprejë Macedone nushnë zloj këti shteti? E ke që e dhe mos doshme. Po si bje kjo? Tani, neve shqiptarët kemi kontribuar në pavarësimin e shtetit. Pse them kemi kontribuar? Se nuk kontribuam që ta prish të Republikën e Macedonisë Veriut. Neve në vazhdimësi kemi përkra Macedonët në luftën e tyre për ruajtjen e emrit. Unë nuk kam dëgjuar një shqiptar të thotë se miru a bën greket time Macedonëve që nuk u pranojnë identitetin dhe emrin. Nuk kam dëgjuar. Le të del dikush edhe të më thotë se unë jam gabim. Unë jam një nga ato që mendoj se kjo, kjo insistim grek ka qenë një gabuar. Dhe ndaj mendimin që çdo kush ka të drejtën e tij të shprehet dhe të ndjehet ashtu siç ai. Siç don. Ai e ka të drejtë themelore njerëzore. Këtë drejt unë ma pranoj e Macedonëve. Unë asë njerë nuk reagoj se dikush thot, jo, unë nuk e pranoj e mënëri. Shumë e drejt e madhe ti. Si që së pranoj une që unë të quem ndryshë, unë kam e mërin tip. Unë kam e identitetin tip. Tani, fatkecije Macedonëve ka qenë që ato t'i kalojnë këto katra hura pak më herët se neve. E dim shtetë forësin Macedonës si është. Tani, unë e kësha apeluar që Macedonët mos kupjojnë ato shemat edhe budalakit që bëjnë sërbet e tjere. Po, ta kuptojnë një herë për gjithmonë se ky shtet është i joni i përbashkët. Neve nuk kemi ardhë nga asnjë vend tjetër këtu. Jemi këtu me shekuj dhe do vazhdojmë të jemi. Pavarësisht kësaj se rinia shkon në gurbet. Do kthehen ato, ku do shkojnë? Ato folin Shqip, ato kanë pasaportat Republikës Macedonisë, ato bëjnë investime në Republikën e Macedonisë dhe ne jemi pjesë përbërëse serioze këtij shteti. Nuk mund trajtohemi si nush në zlo. Përsëri e përsëri të njëjtën fjalë, jo pa arsye. Nëse jo më tepër, shteti i Macedonës le të trajtojë neve siç trajtohen serbët në Kosovë, pavarësisht se ato trajtohen si pakicë. Pse them kështu? Se i bie ka që edhe komuniteti ndërkombëtar nuk paska të njëjtat kritere kur duhet shqiptarët dikujt tjetër t'i pranojnë drejta dhe kur duhet shqiptarëve t'u pranojnë drejta. Dhe kjo mendoj se është ai ndikimi evropian negativ ndaj shqiptarëve. Unë nuk jam anti-evropianist. Po shqiptarët për heru kanë pas sherin këtyre evropianëve. Dhe kjo ma vejat pikën e dyshimit ke ky raporti i Komisionit Venedikut. Po gjithsesi, neve nuk kemi ashtë të mëdhej që t'japim vërejtje
atyre që janë në nivelin e vetë, në nivelin institucional, po neve duhet dy gjëra bërë, tani e tutje, dhe kjo është qëndrimi im. E para, do marrum vesh sakt, qoftë me vëmëro dhe pëmëren, ose dhe se të mërë, ose që të dyja bashkë. Edhe unë prap dhe apeloj të gjithë partitë politike shqiptare të mos bëjmë pazare politike me gjuhën, të frimojnë gjithë si që kam frimuar edhe në votimin e këti ligji, unanimisht të kërkojnë përcaktimin e sakt, të i venë kornizat e sakta për përdorimin e gjuhës shqipe dhe të mbyllin këtë çështje njëherë për përherë. Se kjo do kthehet atyre bumerang, ato do ja paguajnë llogarinë më të shtrejtë, siç ja paguajnë edhe sot. Unë nuk besoj që e kanë shumë të kollajshme. Unë e pash zë vendë kryeministrin me qarë shqetësimi dhe me qarë serioziteti i qasështë këti raportit të Komisionit Venedik. Dhe unë e përkraj, tani nuk bëj tifo politikë, e përkraj për qëndrimin e ti që ka ndaj këti raport. Të nuk do të thotë që unë përkraj politikat. Qarë, po flasim për një ligj që po na ka ndonjë. Po folim konkretisht për problemin. Zëvendës kryeministri, edhe pse nuk është jurist, është mjek. Qëndrimet i ka shumë të sakta dhe shumë korekte, përsa i përket edhe rekomandimeve të Komisionit Venedik. Pse them kështu? Se edhe nuk janë ashtu siç i transmeton Kara Kamisheva. Unë e njoh se ajo është një ultranacionaliste, është shumë e ngarkuar. Dhe më vjen keq që ajo është akoma profesoresh në fakultetin juridik të Justinianit Park, dhe në qoftë se kështu influenton studentët, është për të ardhur keq. Lejoni dy tri fjalë, ju lutem. Kolegu Osmani, si duket, ka arritur ta siguroj tekstin original të komisionit, dhe shumë bukur e sqaroj se komisioni, domethënë, nuk e ndalon, por e prolongon, duke menduar se ndoshta në këtë periudhë nuk ka kushte caktuara. Dhe tani çka ndodh? Gjithnjë paraqiten në skenë faktor të caktuar politik, siç është opozita, që për fat keq edhe i shtrembron deklaratat të tilla dhe mundohet që edhe këtë ta përdor për politik ditore që të poentoj, veçanërisht tani kur dihet se presim zgjedhjet në prill të vitit të ardhshëm. Mileoni 2-3 fjalë rreth ligjit dhe ligjeve sistemore apo organike që përmendët ju, që sillen me ditë të treta. Mos harrojmë diçka, se ky ligj në radh të parë bazën e tij e ka, mos gabohem, në amandamentin e 7 që ndodhin Kushtetutës së Maqedonisë, që rezultuan pas marrëveshjes së orit. Që do të thotë se edhe ligjet organike duhet të respektojnë amandamentet kushtetuese si të një akti më të lartë juridik e politik të një vendi. Dhe gjithë kjo, apo kjo çështje që rregullon përdorimin e gjuhës shqipe, nga ligji për përdorimin e gjuhës shqipe, duhet të jetë imperativ dhe të inkorporohet edhe në ligjet që rregullojnë përdorimin e gjuhës në ato materje, siç është ligji procedurës penale, ligji procedurës civile dhe ligjet të tjera që pavarësisht se sillen me 2/3 e deputetëve, duhet të obligohen të respektojnë këtë ligj. Por ajo që ne të gjithë rrotullohemi dhe e shohim, duhet thënë se varet shumë dhe radh pa nga vullneti politik i faktorëve kryesor politik në vend. Sigurisht. Para se të vazhdojmë me ato që çka më tej si duhet të rregullohet dhe të jepet fund kësaj çështje, që mos të na rikthehen temat të cilët mendojmë se janë të mbyllura sërish në për debate. Profesor, a mendoni ju se veproi drejt qeveria kur vendosi që edhe pse ligji u miratua dy herë në kuvent me 69 vota apo u desh të dërgohet në Komisionin e Venecias dhe ashtu i tërë. Sepse dilemat ishin që në fillim përdorimi i Shqipes në banknota dhe në uniforma. Dhe tani me kërkes të Komisionit të Venedikut, gjithmonë si mbas
Para shtetit, kërkesa ka qenë nga Komisioni Venediku që të dërgohet ligji për mënyrën, për ta pasur më të qartë, nuk e di. Dom Leoni, këtë bën një ndërhyrje të vogël. Me thënë, kërkesë nuk e bën Komisioni Venediku, e bën shteti i cili ka interes. Shteti, po, me gjitha të Komisioni Venedikut ka kërkuar që ligji të dërgohet i tërë. Jo, nuk është ashtu. Me thënë, neve tani nuk mund të shohim sendet parciale. Në qoftë se merrim, kërkojmë mendim për një institucioni si që është Komisioni Venedikut, ato nuk japim qëndrime për atë që neve në interesën. Është praktik e këti komisioni që frymën e ligjit të analizojnë në tërsi. Dhe neve nuk mund tani entitetin ndërkombëtare ti detyrojnë të veprojnë ashtu si duam neve. Ato veprojnë ashtu si që ka regulloret e brendshme të vetat. Sepse ashtu u tha. Dakor, është fakt procedural që Komisioni Venedikut ka... Unë nuk besoj që edhe kërkesa ka qenë vetëm për atë topik. Autorizimi ka fakultative dhe nuk është vendim marrëse, por këshilldhënëse me të cilën pranohet këshilla. Mirë po, përsëri e rithem të njëjtën. Maqedonia ka një problem esencial. Gjitha qeverinë e kaluara, por edhe qeveria aktuale, ju e patë edhe në qeverinë e Gruevskit, kur në të rast duhesh të kaloj gjuha Shqipe, diskutu për eto ishë një nga standardet bas me të cilët detyrimisht duhet kishte një marveshje, sepse këtu kanë qenë shqiptarë të tolerantë, që nga viti 2001 duhesh të gjuha Shqipe që të zyrtarë gjithë nivelin e shtetit. Pra to ne pat kringri që pat luft, pat gjithë shka, se do konflikt, se do që të quaj. Mirë po tolerantës e shqiptarëve dhe unitetit e shqiptarëve prolongoj dhe ato që e thash në fillim më tepër u abuzu dhe u kundërbadu, se sa u zhitë si që është e të drejtës së shenjtë. Mirë po, problemi bazik këtu është se në ato rrethana, kur kaloj ligji, po ashtu qeveria aktuale, pat leshimet, dhe pse ishtë situata shumë e tensionuar, pa në 90 ditë u protestu për gjurë Shqipe, e situatë që ishtë jashtëzakonisht e tensionuar, dhe në atë formë, duke ditur edhe qëndrimin e shqiptarëve, që në nivel, në gjitha nivele duhet të përdore gjurë Shqipe, dhe këtë rast thjesht për të humbur kohë dhe për të dëmtuar gjuhën shqipe, ishtë me dina kri nga në LSDM-s që të kërkohet një situatë këtij. Por këto nuk janë tash, nuk shkojnë interesin e tyre, për arsye se shumë një situatë palakmuar u hapë këtë çështje, e parësishme, sepse gjithmonë ligjvënësi, në momentin që një e ka vullnetin e keq, dhe kur ligjvënësi ka vullnetin e keq, atë ligjet janë të hapësira të kësaj natyre. Nuk kemi pse t'i parashtrohet Venedikut, kur ne gjuha, jo vetëm në aspektet, sepse thjellja e ligjeve, ligji ka pozicionimin e një gjendje faktike. Tre elemente përmban ligji. Çdo ligji, jo vetëm ligji gjuhëshi. Pra përmban aspektin historik, përmban aspektin gjeografik, edhe pritshmërin e palve të paknaqur. Këtë rast aspektin historik, dihet se shembull 50-ën sa përqind ka pas shkupi me Qitanas. Dhe çfarë gjuhë? Gjuhë Shqipe ka qenë gjuhë natyrore komunikuese. Pasande, shkojmë më tutje, aspektin gjeografik. Dihet se shqiptarët për momentin i kemi 16 komuna që administrohen nga shqiptarë, nga Struga deri në Kumanov. Dhe është jo vetëm me drejt e zonave të caktuara, por edhe drejt organike me të cilën ne jemi në mënyrë natyrore të lidhura në territore dhe në zonat tonë. Dhe tash kjo komunikohet, nuk diskutohet se ka qenë edhe në komunizëm, edhe në situatën aktuale, pa edhe në të ardhmen, gjuha Shqipe gjithmonë dijese zyrtare të shqiptare, sepse është e shenjtë. Mirë po këtu bëhet fjalë për pengimin e funksionimit të gjuhës Shqipe. Pengimi i funksionimit të gjuhës Shqipe pikërisht janë institucionet. Në një qendër do flitet Shqip, në një qendër nuk do flitet Shqip. Pra thjesht edhe ne, flasë në përgjithësi, nuk arritëm që të prezentojmë të keqen dhe avizionin e palës tjetër se kanë gabim një proces këti. Unë prandaj them, unë nuk zemrohem as pak edhe po të kthehet ligji, sepse edhe ky ligj aktual nuk i përplëcon gjendjen faktike. Pse? Si do komunikojë një qytetar i Rishicës me Vëllandovë, ku dihet që një pjesë aspektin tregtar, aspekteve të tjera, ju shihni tash edhe prodhimet kineze që kanë filluar kohëve të fundit, në shumicën e rasteve gjuhë zyrtare është edhe në përprodhime gjuhë shqipe. Kina e bën gjuhë shqipe gjuhë zyrtare kemi hasur. Tash pse ta diskutojmë në vendin më se autoktonia dhe minoritetet kanë dallime. Dhe këtu Maqedonia gjithmonë, jo vetëm për këtë ligj, por gjitha ligje fshe autoktoni.
Dhe këtu ngatërohet çështja nacionale me çështjet të drejta. Jo, gjithçka është maqedonase. Këto ne kanë imponuar nga i sistemi i konforcuar, mirë po ne shqiptarët nuk kemi një pozitë qartë. Nëse këtu dikush do ta prek këtë ligj, atëherë ne kërkojmë në nivel shteti, pa diskutim. S'ta duhet asnjë komision. Kjo e drejtë në Tirorë. Çfarë gjuhë flet komisioni Benedikt ose të tjerët në gjuhën që merren vesh? Tham këtë rast, nuk mund të flasim në rrëçit gjuhën maqedonase, atëherë ne duhet ta bojkotojmë gjuhën maqedonase. Nëse do shkojë të prizëm, nacionalizmi maqedonas, do të thotë, nëse ju do silleni keq ndaj gjuhës, atëherë edhe ne do bojkotojmë gjuhën maqedonase. Kështu është barazia ndërveprues. Por ne nuk do të nxisim të çështje. Kjo është e drejtë natyrore, ky ligj ka filluar të implementohet, edhe me të drejtë aty ka pjesë për arsye se jo vetëm në zitarizimin e gjuhës shqipe në përgjikat, por në gjitha institucionet në Maqedoni nuk është instaluar çështja teknike gjuhësore. Në gjitha komunat, qoftë në nivel komunal, qoftë në nivel qeveritar, qoftë në nivel institucional, qoftë në nivelin e kuvendit. Pra, duhet të bëhet edhe shtrirja e infrastrukturës teknike e komunikimit të gjuhëve. Si bëhet shtrirja në gjuhën angleze, gjitha komunikimet teknike, njëta duhet bëhet edhe në gjuhën shqipe. Pra, në këtë rast janë problemet karakterit teknik me të cilën parashtresa që kanë parashtruar Maqedonasit në këtë rast edhe qeveria dhe vëmëroja në këtë rast që kanë qenë grupë, kanë parashtruar për kërkesat që kësaj natyre. Mirë po, ne shqiptarët nuk i kemi argumentuar të kundërt në sa. A është që, si që përmenda rastin e parë, a është një drejt të gjykohet një person nga keqpërdorimi gjuhës, apo interpretimi gjuhës jo antare, dhe të burgoset, se sa të kushtojt disa letra në aspektin teknik. Nuk është e sakt ajo se është e kushtueshme. Asnjë gjë nuk është e kushtueshme përse përket vullnetit të mirë pozitiv. Po tu është problemi se nuk ka vullnet të mirë pozitiv ligjvënësi. Dhe në këtë moment, kër nuk ka vullnet pozitiv ligjvënësi, atëherë dalën situata kontestuese që në këtë rast mbajmë fejse edhe ne si komunitet shqiptar, që gjithmonë brenda tyre dy dekadave kemi qenë shumë tolerant dhe jemi përballë me një ultranacionalizëm me cilën tani më sot së në shkepimi nga institucionet të qofë në nivelin e drejtësisë, në nivelit komunale dhe kështu me radhë. Ju shihni vetëm në për komunën se si është gjuha shqipe dhe gjuha maqedonase, edhe është një pasuri, më thon gjitha aktet vinë di gjuhë, edhe gjuhë shqipe edhe gjuhë maqedone, edhe kuptohet pas një problem. Kjo nuk ka qenë problemi të shqiptarëve. Mirë po, toleranca shqiptare e vën në abuzim vetë gjuhën e tyre. Ne nuk kemi një qendrim. Le turnojnë, le ta prekin, atëherë ne do të kërkojmë tër nivelin e shtetit. Kaq. Ose e prekim, da hapim dhe dekrim një herë për gjithmonë, ose mos vim situata të preken gjërat e shenjta. Momenti që preken gjërat e shenjta, atëherë ofendojmë dikë dhe ndjehemi shumë keq. Ta dëgjojmë edhe zotin Osmani, zoti Osmani, çfarë më të tjetë tani si do të duhet të veprohet? Po. Që mos të hapen mos sërish të tema këtë çështje të mbyllet. Tani edhe po mos më pyet që të unë dhe falqa për te problematik. Se përherë duhet gjetur një rrugë, qarë më të tje. Dhe këtë rrugë, si kur e ka hapur ky Komisioni Venedikut vetë, i keni parasysh të ato rekomandimet, pika 103 dhe 104, i hapin ca udhëzime dhe qarë duhet bërë më të tje. Dhe më le për shtypje, ajo që thotë, të analizohet ku janë pikat e dobta të ligjit të vitit 2008. Të analizohen mirë se cilët janë pikat e dobta. Ku nuk ka funksionuar ligji i gjuhëve i vitit 2008. E para e punës, e dyta thotë, të punohet në ndërtimin e aseteve njerëzore, të kapaciteteve intelektuale njerëzore, për një ligj që është në ardhje, që ki më i mirë se ky, unë mendoj. Dhe e dyta thot, çfarë do të thotë kjo në termet e buxhetit, në termet financiar, sa kushton kjo punë? Dhe ai ka siguruar dikush mjetet për këtë? Tani, unë shoh një skepticizëm edhe te vetë pushteti, më thënë, te pushtetarët Maqedonës tash, neve nuk zgjodhëm këtë inspektoratin e për përdorimin e gjuhë. Dhe kjo është për të ardhë keqë, të më thënë, ne duham bëjmë diçka, po se bëmë, po në angelen ato leket që duhet panguajmë inspektorët dhe atë inspektoratin, mirja bëmë.
thënë, kursem nga buxheti. Kjo çështje nuk do parë ashtu. Dhe nuk do parë në atë këmbë vështrim. Thënë, sa herë politika i ka parë problemet e mëdhaja me sy të shtremur, dhe i ka pa me hile, i ja kanë kushtuar dy herë më shtrejt. Dhe pika 104 që është akoma më do me thënë se për neve gjithë, thot, u jemi në dispozicion autoriteteve të Maqedonisë Veriut, që të kërkojnë asistencë, të kërkojnë ndihmë nga ne për këtë çështje. Tani, pse neve atëherë duhet fërkuar brint, ose thyer brint për ligjin e gjuhën. Ato kanë ekspertët e vetë. I thirim ato, po ti marrin parametrat reale parasysh. Thënë, e para punës që dë vërtetojnë edhe ato të pranojnë faktin që me shqiptarët në Maqedoni nuk mund të veprohet si me minoritetet gjithandej në për botë, edhe në për Europë, konkretisht Konvencioni Evropë i Benedikut ka të bëjë me Evropën. Dhe neve nuk jemi ai ndonjë minoritet prej 0.5, 0.7 ose 2-3% gjithandej që i kanë shtetet evropiane posaçërisht në kufit me shtetet tjera. Ne jemi një pjesë shumë serioze popullatës në Maqedoni. Biles me vërsimet e mija diku 1/3 e popullatës, që nuk është për neglizhuar. Po ne akoma nuk mund të numrohemi. Thënë, i kemi lënë proceset shoqërore të veprojmë me emergjencë. Do thuani, po pse është me rëndësi ki numri, ose pse është me rëndësi regjistrimi popullatës. Është me rëndësi për shkak se ky determinon edhe në vetë këtë ligjin se takon ose nuk takon një drejt. Tani, është bërë mirë që është pranuar kjo dispozitë ligjore. Unë i këte e lete politike, po unë mendoj se numrat dhe përqindjet nuk kanë të bëjnë në nomenklaturat ligjore bashkohore. Se ato nuk japën të drejtat me lukë, nuk japën me përqindje. Me përqindje shkojnë ca punë tjera, në ekonomi, në financa e kujtë unë. Po shkojnë edhe në këto recepturat e ushqimeve. Po nuk shkojnë në drejtat themelore njerëzore. Dhe kjo mua më pengon, ka penguar edhe më pengon e në tarë. E thëmë, në qopë se unë një ditë e kam atë fuqin që të ndryshoj gjëra në shoqëri, e para punës do kështë insistuar të shlyen këto përqindje. Se ju nuk mund qytetarëve të jepni të drejta në qopë se ato kanë cenzus. Atëre, zoti Osmani, a duhet apo nuk duhet të rihapet edhe njëherë kjo ligj? Jo, kjo duhet të rihapet, kjo duhet të jetë në konformitet me dispozitat kushtetuese, për në qoftë se është e nevojshme të bëhet edhe një plotësim me një amandament të ri të kushtetutës. Do thoni, po kjo është shumë. Nuk është shumë. Kjo është një nga ato pikat më të dhimbshme që ka kjo shoqëri. Dhe po se zgjodhi me urgjencë këtë problematik, unë ju garantoj se ne tre që jemi këtu, pak edhe jemi shpirtat vujtuna, edhe nuk jemi edhe atë shtrima. Po këte nuk va garantoj për gjeneratët e reja. Parës në bised jo formale, ju më thatë diçka për djalin tuaj, për vajzën tuaj. Po të njëjtën mund të va them edhe unë për djalin tim dhe vajzën tim. Ato nuk janë shpirtra që do presim ne me vuaj që t'i zgjedhin problemet. Ato e duan shërbimin sot. Nuk e duan kur t'i vikon. Dhe politika shqiptare edhe ne si intelektual. Tu, mos janë veshën për erë fajnë vetëm politikës. Se edhe ato kanë shumë gjunahë, po edhe ne kemi pak. Ku jemi neve që flejmë në vazhdimësi kur sjellin këto ligje? Pse them shumë? Unë nuk jam gjyqtar. Dhe ne nuk jemi gjyqtar, jemi jurist. Po gjithsesi edhe ne kemi mund të japim kontributin ton në përpilimin e këtyre ligjeve. Por atë komisioni i Venedikut thot, jo ta sjellni këtë ligj në procedurë të shkurtuar.
dhe pa debate publike. Po, ju lutem, nuk mundemi të sjellim një ligj të këti karakteri të kësaj rëndësie shoqërore, po saqërisht për neve shqiptarve, dhe të rregulloj një pikë aq senzitive për ne, dhe kjo të kaloj kështu me të shpejtën. Po nuk kalon ashtu. Këto janë dhimbje shekullore shqiptare, edhe maqedone, e përmes edhe një herë. Maqedonët gjuhën e tyre kanë mund të kultivojnë nga 45 këndej. Dhe duhet të jenë së paku korrekt ndaj neve shqiptarëve kur bëhet fjalë për gjuhën. Gjuha e tyre akoma është e përbuzur nga vëllezërit e tyre. Mos i përmendni se nuk do të bëj politikë. Dhe neve në vazhdimësi në asnjë moment nuk e kemi vënë në pikpyetje që as ekzistimin e kombit maqedon, as ekzistimin e gjuhës maqedone, as ekzistimin e kishës maqedone. Dhe në vazhdimësi komuniteti maqedon sheh me një skepticizëm ndaj neve shqiptarëve. Unë nuk e di ku e gjen arsyen për këtë. Unë nuk e di ku është arsyeja e nënshtrimit ose tendencës për të nënshtruar tjetrin me cilën jeton. Dhe më duket se akoma te maqedonët është ajo mendësia se do jetuar edhe po krej drugi. Jo, ne duhet të jetojmë njëri me tjetrin. Jo, njëri vizavi tjetrin. Pse? Ne kemi lagjet përzier, ne kemi vendbanimet përzier, ne kemi qytete ku një shtëpi është shqiptare, një shtëpi është maqedonë, një shtëpi është turke, një shtëpi është rome, e kështu me radhë. Po si tani, do bëjmë pastrime etnike në shekullin 21, u ka kaluar afati dhe koha këtyre proceseve budalleske. Ne duhet të kthehemi në rrugën e vërtetë, të kthehemi në bindjet evropiane nëse i kemi, se tentojmë se i kemi. Dhe një herë për herë t'i varrosim shpatën dhe t'i kthejmë velat nga përparimi, nga zhvillimi, t'u bëjmë kushtet mirëfillt a fëmijëve për punë dhe për prosperitet në vendin ku jetojnë, në këtë Maqedoninë ku jetojnë. T'i bëjmë edhe vetes pak kushte më të mira dhe rroga më të mira t'i mundësojmë. T'i jetojmë gjithë ashtu siç jeton gjithë bota. Dhe mos merremi ende me tema që ato europianët që na kanë dhënë këto rekomandimet të të Komisionit Venedikut i kanë mbyllë para një shekuje gjysë. Po, është e vërtet ajo. Atëre, deklaratat të ndryshme nga subjektet politike që në ditën e parë të publikimit të raportit, kryeministri dha një verzion që tha se rekomandimet e Komisionit Venedikut duhet pa tjetër që të respektohen, më pas duke ndryshuar të nesërmen deklaratën dhe duke thënë se nuk do bëjmë gjë e cila do të ndikojë negativisht në prishjen e raporteve dhe në rihapjen e temave të cilët janë të mbyllura. Në ndërkohë, sot VMRO DPMN-ja për paralajmëron përgatitjen e amendamenteve e cila si pas saj do të thotë se do të regulon ligjin për gjuhët konform sugjerimeve të Komisionit Venedikut, kurse zëvendës kryeministri për çështje europiane, zoti Bojan Osmani, thotë se duhet të punohet në drejtim të përmbushjes së kritereve në kuptimin e implementimit gjuhës me kapacitete njerëzore kadrovike në institucionet, sidomos në gjyqësor, aty ku kemi problem. Tani, si pas jush, çfarë duhet bëjmë? Cila është rrugdalja? Ndërhyrje në kushtetut, ndryshime në regulativën ligjore, apo pjesën e implementimit? Unë më shumë dua ta kuptoj dhe të ndaj bindje se aktualizimi të një qëshës së ligjit përdorimi gjuve është më shumë marketing politik dhe vjen në një kohë të nxehjes së kampanjës parazgjedhore apo të partive politike të cilët dihet se kanë ato që kanë pushtetin duan të mbaj, ato që në opozit duan të vinë. Rihapja si që përmëndet ju nga ana e vëmëros me amendamente, mund edhe të bëhet. Por, ajo që unë dua të mendoj dhe që mund të jetë edhe bindje dhe apel që ne si shqiptar, duke filluar nga ne si intelektual, veçarisht faktori politik shqiptar, duhet të jemi unik
dhe gjuha shqipe të jetë në nivel zyrtar dhe të përdoret deri në zhvillimin e seancave gjyqësore, deri në gjykata. Edhe ashtu është zvaritur, edhe ashtu ne jemi treguar tolerant. Shpesher në periudat caktuara, faktori politik shqiptar ka ditë thotë se ta lem për një kohë të krijohet vullnet tek faktori politik Maqedonas, apo ka pas prioritete të çështjeve ndoshta më urgjente dhe çështja e gjuhës e lëm për një kohë më të mirë. Çështja e gjuhës ka ardhur. Momenti ka ardhur dhe shqiptarët duhet të jenë unik. Nuk ka lëshim prapa. Tani, amendamenti 7, kushtetues, thot dhe e mundëson përdorimin e gjuhës shqipe në të gjitha institucionet shtetërore, duke përfshirë edhe gjykata. Pavarësisht se nuk është decid dhe nuk thot se gjuha shqipe është gjë zyrtare si gjuha maqedonase, në fillim i elaboruam nocionet. Por me gjitha të, me mundëson përdorimin e gjuhës shqipe. Po, problematikja mund të jetë vetëm në formë të shkruar, sepse në formë gojore ndoshta nuk është problem për tu. Jo, flas edhe në të shkruar, në plot kuptimin, gjuhë zyrtare, edhe në përgjykata. Aty faktori politik duhet të jetë, shqiptar duhet të jetë unik, dhe kthim brapa nuk ka. Faktori politik Maqedonas, nëse vërtet e ka që ta rihap, që ta diskutoj, që ta problematizoj, apo edhe ta reduktoj, atëherë ajo do na çojë në një fazë tjetër. Do duhet që në të ardhmen të përgatiten edhe amendament, si që tha edhe kolegu, kushtetues, ku definitivisht do duhet gjuha shqipe të jetë gjuhë zyrtare si gjuha maqedonase, për shkak se ne nuk mund sa herë që krijohen situata tensionume, krizat caktuara dhe dëkush të shpalos apo të problematizoj një të drejt të fituar të shqiptarve. Dhe për mendimin tim, nëse vërtet rihapet kjo çështje, atëherë duhet të shkohet deri në fund dhe mos harojmë se një e drejt e fituar deri në një shkallë nuk mund në mënyrë retroaktive të reduktohet. Dhe kjo standard i të drejtës ndërkombëtare. Këtë besoj se shqiptarët nuk duhet ta lejojnë edhe në këtë rast sa i përket zyrtarizimit të gjuhës shqipe. Për hapjet e kushtetutës dhe rregullimin e gjuhës shqipe me kushtetut duhen 2/3 e votave, sigurisht që në këtë mandat ajo gjë nuk është e mundur. Tani të gjitha këto që themi ne janë çështje të vullnetit apo mos vullnetit politik. Dhe të gjitha këto normal se ne nuk mund t'i bëjmë vetëm, duke krijuar apo mos krijuar vullnet edhe te faktori politik Maqedonas, por janë çështje që politikant duhet t'i analizojnë edhe duhet t'i bindin me argumente të qëndrueshme se pse duhet parë, se kjo nuk është një e drejtë ekskluzive që ne e gëzojmë si shqiptar, por përmendën kolegët në sa e sa shtete ku përqindjet janë shumë më të vogla dhe pakica minoritare që gjuha e tyre është gjuhë zyrtare në nivel shtetëror. Atëre, nëse keni diçka të ftoni në lidhur me këtë pjesë, do doja pak për drejtësinë të flasim. Për drejtësinë, po, mund të vazhdojmë edhe për drejtësinë. Është fakt që besoj që kësaj radhe dhe vëmorohës dhe LSDM-s si shkon për shtatin nga krimet ose humbet humbjeve pas shumë aktuale, me thonë, skandale me prokurorin, me gjithësin, me krime të rënda, mund të themi gjenocid ekonomik përjetoj shteti, buz greminës, tash kjo është vetëm një fshehje e së keqes të debative politike dhe vëmërosë dhe së dëmës, me shumë dinakria të din të udhin fajn tash kapen në mënit parësishme dhe të gjithë. Ma të prej kanë si vegel mjet i tire, po do t'jeshtë mirë nga shqitarët që mos bjem gratë s'ka të senatire, dhe do të ketë një qëndrim.
Qëndrimi i përbashkët ishtë me gjuhën e shenjtë shaka nuk ka. A besoni se partitë politike kësaj radhe do të jenë unike dhe bashkë kësaj përket? Po drejtash sa duket, në me thënë gjithë pa madhë parasysh, qofte dhe si qytetarë, qofte dhe si parti dhe si struktura politike shqiptare, këte janë vlerat të ndeshme, edhe çdo shqiptar është ndjerë keq. Edhe rikthimi, apo rihapja e situatave që Buma rikujton edhe situatën paraprake, shpesher kur partitë politike duan të vinë në pushtet, gjë e parë që e bënin, i thenin varezët e Maqedonasve, pasandej në përshkolla, dëni raje, përdërimi thikave, e gjuhëve, dhe hajtë fitojnë votat. Po, kjo është e harxhuar, është e tepruar, sa që vetëm nxjerrin situatat palakmuara, kënde njëra në anë luftojnë për standarde evropiane, thjesht kemi një zemërim tek qytetarët, por thjesht dyshoj që nëse eventualisht pushteti aktual do të lejoj një situat këthil, që më shqetson edhe vetë deklarata e zotit Zaev, do të thotë që Maqedonia po ndryshon kahjen për qasjen, se akoma më shumë të dalin probleme, për kundë rëzin nga sa që është toleranca dhe disponimi shqiptarëve që Maqedonia të ecë drejt Europës. A ndikon kjo në përketësimin e raporteve mes dy etniteteve? Po normal se ndikon, ja ne tash ndjemi thjesht zemëruar, jo rastisht është këtë debat, nga një zemërimi cili çfarë do të ndodhë dhe pse duhet të diskutohen gjërat me vlerë, gjërat e shenjta, gjërat të cilat edhe ashtu të cunguar, ju e patë edhe me preambullën që u bë, nuk u fut marrëveshja orrit në preambull, disa lëshime të tjera që është fajet përgjithshme në shumë gjëra kapitale, se këtu ka një problem shumë të madh. Shqiptarët në Maqedoni asnjëherë nuk kanë mundur gjendje faktike ta bartin në aspektin legislativ dhe në aspektin kushtetues, si përmenda tre elementet e përpara. Dhe ne nuk jemi në gjendje që gjendje faktike ta materializojmë në sistemet, qofshin sistemet gjyqësore, sistemet e përgjithshme dhe gjitha ligjet e përkatëse. Ne, për sa flasim për gjuhë, shifni si çfarë duhet kemi ne si shqiptarë. 62% të komunave shqiptare akoma kanë probleme me ujërat e zeza, me ujërin e peshëm dhe me shumë raste të caktuara. Ne do të ishim shumë mirë në shqiptarët sikur projektin ndihmë 14 ja çoshim komisionit të Venedikut dhe të na jepte një vlerësim ajo. Se kjo është i tangon edhe shqiptarët dhe maqedonasit dhe shqiptarët, atë do të shifni se çfarë sqarimi do ne. Ne nuk kemi nevojë për sqarime. Ne thjesht duhet të mbrojmë pozitat tonë. Por është faj i emancipimit kolektiv të shqiptarëve që asnjëherë nuk kanë flas, nuk flasin me një qendrim. Dhe qendrimi vetëm i shqiptarëve tani më që janë të konsumuara gjitha këto çështje që janë gjithmonë të themi të dështuar, për dështime flasin edhe vetë ikja e të rinjve, në këtë rast na ka ngelur që ju shihni një shkupi se çfarë vizioni ka dhe shihni një hapësirë shqiptare. Ne duhet merremi me buxhetin që 80% buxhetit të komunave shqiptare ngelet në komunat shqiptare, janë edhe 10 vite të pushojë shkupi me investime, sepse ka një disbalans që zakonisht të lartë të investimeve të shtetit që bën në Shkup dhe që bën në komunat e tjera. Prandaj, këto çështje të gjendjes faktike, ne do t'i ngrisim. Dhe fatkeqësisht, partitë politike shqiptare, asnjëra nuk i ngrit problemet e brendshme që qytetarë. Ju po parë do të dini në sistemin e gjithësisë që përmendët, fillimisht edhe këtu është tema për diskutim, dhe shihni se çfarë problemesh po përballen qytetarët në jetën e përditshme, siç është niveli i garancionit, niveli i komunikimit mes çështjeve kontraktuale. Shihni çfarë ndodhen me notarët, me avokatët, me sistemin gjyqësor që përmendet. Kemi një çështje problematike para sistemit gjyqësor, sepse kontestet e përditshme që po ndodhin tek qytetarët, askush nuk u del në ndihmë. Por vetëm e shoh si një lloj takse qytetarin dhe përfundojnë me rastet e tilla. Pra ne them, nëse ligjvënësi e ka vullnetin e keq, gjithmonë do hapen temat këtila. Dhe hapja e gjërave kapitale nuk është në interesin asë njërës nga palë. Të të Osmani, dy tre fjalë për subjektet politike shqiptare, a me ndonin se do bënë bashk Lëvizja Besa bëri thirrje që të mblidhet tryeza e përbashkët e partive shqiptare. Mencije... Aleanca për shqiptarët thotë se këto do të ndryshoj me kushtetut kur të vinë në pushtet pas 12 prillit në Samban zgjedhje. Po mund Samban kujtesa to kanë duket atë platformën e Tiranës, është e quajtën, është e pakzoj vëmërat dhe përmënejet.
Unë nuk kam dëgjuar që të njërë nga partitë politike shqiptare është tërhequr. Ose diskutohet për të njëjtë. Atëherë, më pëngon vetë momenti I unitetit shqiptarëve në emergjencë. Tani do më thoni si. Tani neve veç kure kemi e sapi ngusht, atër bëhemi bashkë. Po pse nuk bëhemi edhe më paqe bashkë? Të e në qëshët cilët në tangojnë gjithve. Kusht do që të futet në karika që të ullet, gjuhën, si, do e shesej? Ka një shqiptar që është pjestari parlamentit që do votoj në disfavor të gjuhës Shqipe? Nuk besoj. Edhe në qopë se ka një tjilë, kësha dashur shumë, se cili subjekt me ndonës në mënyrën e vetë se si mund të arritë deri tek ajo që dëshiron. Ma kuptoni sakt. Kahja, veprimi tyre është ndryshëm. Po kjo I bie që të bëjmë politikë. Për atë thash parë. Andaj them, për atë dhe apelova, nuk e di sa ma kuptuar atë tendencën time dhe apelimin tim të vazhdueshë. Politika shqiptare një zëri... U frymëzova nga jo që e thatë, pra nda ju thyrë të drejtë për një. Politika shqiptare do një zëri vërë themelet bazike disa problematikave që të tangojnë shqiptare. Dhe këtu do përbetuar që të gjitha ato se kushdo që të merë pushtetin, ato nuk ndryshojnë. Si tani, do ndryshojnë qëndrimin për flamur, do ndryshojnë qëndrimin për ndarje teritoriale, do ndryshojnë qëndrimin për përdorimin e gjuhës, cila është e parti politike shqiptare, që do punoj ose do veprojnë në dëm të këtyre interesave bazike që. Këto nuk kanë të bëjnë me partitë politike këto. Këto janë individuale, janë të gjdo shqiptare. Po e preki këte jo parti politike shqiptare. E parti politike Macedone është mbaruar. Po këte unë nuk e di pëse në kuptojnë Macedone. Po edhe pëse nuk e pranojnë, pëse nuk bëhen korekt. Po të themë unë diçka tjetër. Po këj liqë si draft ka qeni pranuar dhe pre vëmëro dhe përmënës. Në prak të themelimit të qeverisë. 3-4 sa ishte jo, e gresë. Po pëse të tani bëjnë ignorantat? Mu më pengon që politika shqiptare nuk u delë këshu, të afus ftyrës atë draftin që kam firmosur atë të thotë, jam o këte firmosit ju. Dhe ndoshta, në njerë duhet edhe vepruar ashtu pak më ashtu. Tani, unë nuk jam politik bërës dhe nuk do të merem matë. Po, kam një tendencë dhe një qëllim. Kërkoj, apeloj, për sëri, të gjithë faktori politikë shqiptarë, në qovë se ato nuk mund marën guzimin që ato vetën të formojnë komisionit, si që zakonisht I bëjmë për herë, më lidhen 2-3 ato më të rëndësishmin me kryetarin, ullën tavolina që edhe sjedhin ligje. Lëtësirin gjuhtarë, lëtësirin jurista, se nuk u kërkojmë para për shërbim. Është një interes që në tangon gjithë neve, në prek palcën e çdo njerit nga ne. Është një interes I përgjithshëm, kombëtar dhe grupor I shqiptarëve me Maqedoni. Kjo nuk ka të bëje me atë se të drejtojmë gishtin këtë dikush. E ka fajnë se ka fajnë. Tu nuk folim për fajnë, tu folim për zgjedhje të një problemi I cili është çekullor dhe do zgjidhur një herë për herë. Dhe kjo nuk bëhet me politikë. Këtë duhet të bëj politika, po të bëj si kondicio si në kuanon, kusht pa cili nuk bëhet. Dhe këtë duhet të afirmosin këto partit politike gjitha kur të konturohet, kur të bëjmë konturat, kur të bëjmë atë draftin tonë ne, të ulemi gjithë ne bashkë dhe të themi, ja ky është ligji për cilit, kusht do të futet në qeveri, të ka... Amanet. Po jo, amanet, të ka kusht. Por atë e thashtë termin latin. Është kusht pa cini zbët. E thënë, cila do parti politike shqiptare të vitoj zgjedhjet, ti thotë partnerit tjetër, të kam firmosur, të kam amanet shqiptarësh. Po të deshe me mund qeveri, ja urdhëro këte para. Dhe më ndaj mere me vesh për tjera. Jo të bëjmë pazare të marim këte ministriat ministri. Po që më intereson mund kush është minister në këte ose në atë digastet? Po më shumë më intereson ajo se e përdori gjonë time
dhe mund të, edhe cilat qenë kornizat e përdorimit të gjuhës cilën unë e folin nga djepi. Dhe fëmijët e mi e folin nga djepi. E dini që fëmijët e gjeneratet e reja, këte sigurisht e vëreni edhe ju, kanë ndërtuar aversion të gjuhës Macedone për shkak inateve që bëjnë Macedonën dhe gjuhës Shqipë. S'dua më thëtë të mësej Macedonisht. Pse së mësone një fjalë gjuhës Shqipë? Pse së mësone një mirdita? A nuk është ai barabar me mua? Nuk është bashkëqytetari? E kuptojmë? Po. Dhe neve duhet dhën kurajo partive politike që me këtë problem të mos bëhet politik. Me këtë të bëhet një unifikim qëndrimesh, të bëhet një verzion ligjor i cili është i përmbajtshëm, i bazuar në gjitha konventet ndërkombëtare, i kompatibil me kushtetutën që kemi, dhe që do përgjigjet nevojave që kemi ne si qytetarë. Kaq. 5 minuta jemi deri në përfundim të këtij debati, nuk kemi kohë realisht hap çështjen e drejtësisë selektive, jo selektive, pse akoma flitet për drejtësi jo selektive në ndonjë debat tjetër, po për fund zoti Xhelili sërish për ligjin për gjuhën, sepse nuk kemi kohë më tepër, do jetë do bëhet politik edhe në këtë fushat nëse kemi zgjedhjen 12 prill me ligjin me gjuhën për gjuhët. Si duket po, fatkeqësisht, veç unë shikoj se kjo është për politik ditore, për poena politik, për zgjedhjet që na presin në pranverë, nëse do mbahen prill apo... Jeni optimist se do kemi zgjedhje? Gjithçka është relative, edhe nuk pretendoj që me çdo kusht kemi apo të mos kemi, mendoj se do të varet edhe nga hapat dhe përfundimi i procesit të antarësimit fuqi plot Macedonisë së Veriut në NATO, dhe pastaj është relative nëse do bëhen në prill, mund të bëhen edhe në shtator apo në tetor. A nënkupton ajo precedencë nëse Macedonia, kuvendi i Macedonisë ratifikon protokollin para përmbylljes së procesit nga vendet e Europës, respektivisht Spanjës, për shkak të zgjedhjeve që kanë. Nuk është precedencë, por janë kalkulime më shumë të natyrës politike. Tash edhe një herë se partit që janë në pushtet duan të rinë pushtet, dhe normali kanë ato matematikat e tyre, i kanë kalkulimet e tyre se si duhet vepruar për të mbetur pushtet, ndërkohë që partit opozitare gjithë një ungutet që sa më shpet të vinë në pushtet. Ajo që unë dua të besoj dhe që tashmë gati themi është një proces që duhet përmbillet është antarësimi fuqiplot i Macedonisë së Veriut në NATO dhe pastaj mbajtja e zgjedhjeve në një frym demokratike, por tashmë si antare fuqiplote e NATO-s. Mund të jenë edhe në prill, për shkak se afatet kohore janë shumë të ngushta dhe ne e dim se 60 ditë para se të mbahen zgjedhje duhet shpërndahet kuvendi. Ndërkohë që kuvendi me gjas nga qeveria, ka kjo garnitur pushtetare, është lënë që ta bëj në fund, pasi që ta ratifikoj edhe mbretëria e Spanjës, më falni, po, kështu që afatet kohore janë shumë të ngushta njëra me tjetrës, apo pra njëra tjetrës, por sido që të jetë, unë mendoj se zgjedhjet gjithsesi duhet të mbahen kur Macedonia të jetë antare fuqiplote e NATO-s. Po shohim se çfarë do ndodhi. Unë ju falenderoj për pranimin tuaj sonte në këtë debat. Presoj se do shihemi sepse ka shumë për të folur. Unë ndesha sinqerisht flasim edhe pak për drejtësinë, për zhvatjen që është në procedurë, kemi një me vendim aktgjykim të vendim të gjyqësor për dënim me 3 vite burg dhe proces i cili ndoshta do të jep kahje të tjera për të zgjeruar edhe me
të dyshuar të tjerë, megjithë do shohim se çfarë do ndodhë. Ju falenderoj edhe një herë për pranimin tuaj. Ndërkohë të nderuar shikuesi, juve ju falenderoj për vëmendjen me të cilën na ndoqët të bashkëshihemi në argumentet e radhës më mbeçi.